Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Ndërpritet transporti publik në Shkup. Shkak është greva e paralajmëruar e sindikatës së ndërmarrjes qarkulluese publike. Punonjësit kërkojnë pagën e muajit shtator, ndërsa qyteti i Shkupit fajsoi qeverinë për moshkryerjen e detyrimeve. Pushteti qendror pretendon se drejtuesit e Shkupit keq menaxhuan fondet. Nga VMRO DPMN kërkuan përgjegjësi nga Daniela Sovska, ndërsa nga LSDM-ja fajsuan pushtetin lokal. Një ditë më parë, në shenjë paralajmërimi, disa autobus bllokuan dhe rrugën përpara qeverisë për shkak të mospagesës së borxhit prej 2 milion euro, ndërsa të punësuarit protestonin në rrethin e ndërmarrjes. Kryetaria Bashkisë së Shkupit refuzon të jap dorëheqje nga funksioni i saj si qytetare pare kryeqytetit për ndërprerjen e transportit publik për shkak të grevës. Daniela Arsovska fajsoi Partinë Maqedonase me të cilën ajo fitoi zgjedhjet. Njerëzit nga bordi drejtues i ndërmarrjes së qarkullimit publik, të cilën e votoi VMRO DPMN-ja, të japin dorëheqjen, tha Arsovska pas interesimit të gazetarëve. Për herë të parë në historinë e qytetit, Shkupi mbeti pa transport publik. Në zgjedhjet lokale Arsovska dhe VMRO DPMN premtuan transport publik falas dhe Shkup modern. Ministri i Ekonomisë i Maqedonisë së Veriut paralajmëron sanksione për të gjitha njësitë në varësitë të qeverisë që nuk zbatojnë planin e kursimit të vendosur nga pushteti ekzekutiv. Kreshnik Bekteshi deklaroi se në shtator shteti ka kursyer rreth 20% e energjisë elektrike, por sipas tij disa ndërmarrje si ujësjellësi i Shkupit shpenzuan 2% energjisë. Në kuadër të masave në përballimin e krizës, nga 1 dhjetor 150 kompani vendore, të cilat prodhojnë produkte ushqimore bazë, shumica prej tyre për prodhimet e qumshtit dhe të bukës, do të kenë çmime fikse për energji elektrike, në mënyrë që faturat e rrymës të mos ndikojnë në ngritjen e çmimeve finale, të cilat janë thelpsore për qytetarët. 20 milion denarë është fondi i vendosur në dispozicion nga qeveria në Shkup për projektet e organizatave jo fitimprurse. Hapja e aplikimeve u njoftua nga Ministria për Sistem Politik dhe Marrëdhënie ndërmjet bashkësive e udhëhequr nga Artan Grupi. Përmes një statusi në rrjetet sociale, Grupi tha se fondi do t'jepet në formën e 33 granteve të menjëhershme nga 600 mijë denarë. Përmes të njëjtit status, Grupi ftoi të gjitha shoqatat dhe fondacionet të shqyrtojnë përmbajtjen e thirrjes publike dhe të aplikojnë deri më 17 nëntor. Rajoni. Arrihet marrëveshja ndërmjet operatorit të sistemit transmisionit dhe tregut të energjisë elektrike të Kosovës dhe kompanisë serbe Elektroserver në Mitrovicën e Veriut. Vendimi u bë publik nga zyrat e Bashkimit Evropian. Pas nënshkrimit të marrëveshjes, Elektroserver dorëzoi te kosti të dhënat e konsumatorëve në veri, ashtu siç parashihet edhe me udhërrëfyes. BE-ja than se marrëveshja u arrit në ndërmjetësimin e saj pasi Kosova nisi procedurat për t'i hequr licencën kompanisë serbe Elektroserver për shkak të mospërmbushjes së kritereve të parapara me udhërrëfyes. Bloku Evropian ka bërë thirrje që palët i zbatojnë pavonesa të gjitha obligimet që dalin nga udhërrëfyesi, pasi me afrimin e sti në së dimrit, si pas BE-s, nuk ka kohë për të humbur. Washingtoni kërkon nga Kosova të rregjen për çështjen e reciprocitetit të targave me Serbinë. Në intervistë për kanalin 10, Gabriel Escobar konfirmoi se po kërkojnë nga qeveria e Kosovës që vendimin e reciprocitetit për targat ta shtyjnë me 10 muaj. Megjithatë, ai u shpreh se për këtë nuk ka marrë asnjë zotim nga kryeministri Albin Kurti dhe as nga presidenti Vjosa Osmani. Ne besojmë se është e rëndësishme që kur bëjmë rekomandime njerëzit të dëgjojnë, është shprehur i dërguari special amerikan për Ballkanin Perëndimor. Sindikata e Bashkuar e Arsimit të Kosovës premton se nuk do të pengojë shlyerjen e orëve të mësimit gjatë fundjavës. Nëse kolegët tan shkojnë në mësim, ne nuk jemi kundër, deklaroi kreu i saj Ramani Asharaj. Megjithatë, duke cituar kontratën kolektive, Asharaj tha se nuk ka institucion në Kosovë që i detyron të kompensojë orët e humbura gjatë grevës. Kreu i sindikatës shprehu shqetësimin se mësimdhënësit po sulmohen në mënyra të ndryshme nga dy ministra të qeverisë Kurti. Sipas Ramani Asharajt, ministra Nagafsi dhe ministri Murati po hynë në luftë me sindikatën. Hapet aplikimi për bursa studentore. Ministri i Arsimit Arbëria Nagafsi njoftoi çelën e aplikimeve për bursa në universitete. Nagafsi tha se 1 milion euro janë për studentët elitar. Arsimi është prioritet i qeverisë. Përkraja për studentët tan do të vazhdojë ashtu si dhe angazhimi i pandalur për përmirësimin e performancës dhe rezultateve në arsim. Suksesa aplikuesve, shkruan ministri i Arsimit të Kosovës.
Alianca për ardhmërinë e Kosovës i kujton qeverisë se investimi në energji është jetik. Besnik Tahiri kërkoi nga qeveria të nisë procedurat e ndërtimit të një termocentrali të ri që do të zëvendësojë termocentralet që janë simboli ndotjes së ambientit. Krahasaj kërkohet që Kosova të stimulojë dhe subvencionojë energjinë alternative, si ajo me erë solare dhe hidrocentralet e vogla, ndërkohë që duhet të sigurohet lidhja me gazjellsin amerikan, që ofron burim të gazit amerikan dhe lidhje të qëndrueshme në rrjetin evropian, sikur dhe shtetet e rajonit. Dhe është vetëm Kosova ajo që nuk e ka bërë këtë lidhje. Alianca për Armin e Kosovës nga sot ka nisë edhe procesin e konsultimit publik me ekspert vendor dhe ndërkombëtar, ka nisë procesin e tryezave për të prezentu vizionin ton dhe njëkohësisht konsultimin me faktorin ndërkombëtar dhe argumentimin pse Kosova duhet të ketë investime në energji. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ambasadori amerikane në Tiranë kërkoi politikanëve të korruptuar të ndalin presionin mbi sistemin e drejtësisë duke tentuar blerjen ose shantazhimin e tyre. Thirrja e Yuri Kim vjen në kuadër të 30 vjetorit të gjykatës kushtetuese. Ajo refuzoi përdorimin e emrave konkret në akuzat e ngritura ndaj politikës shqiptare. Ju keni gëzuar këto privilegje. Keni mbushur xhepat. Xhepat e fëmijëve tuaj ndaloni, ka përfunduar koha. Ndaj trupës gjyqësore Yuri Kim kërkoi të mos bie prej kërcënimeve. Koha për të bërë telefonata, për të dërguar emisar, për të dërguar dhurata, për të dërguar kërcënime, duke kërcënuar për të ekspozuar sekrete të erta nga një shkuar, për të premtuar dhurata, formojnë bazat për një sekret tjetër të errët, kjo kohë ka përfunduar. Ndërsa e pranishme në këtë takim, ambasadori e Bashkimit Evropian vlerësoi se reforma në drejtësi ishte një sukses në rrugtimin në Bashkimin Evropian. Thirrja e Christine Hockman është që gjykata të plotësohet sa më shpejt me trupën e saj të plot prej 9 anëtarësh. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama shfrytëzoi 30 vjetorin e gjykatës kushtetuese për të shprehur rezervat e tij mbi punën e institucionit më të lartë të sistemit të drejtësisë. Teksa bëri një vlerësim të punës, shefi i qeverisë nuk harroi të kujtojë se jo rallëherë ky institucion është përdorur dhe nga faktorët e tretë politik. Natyrisht që këtu nuk është faji i gjykatës kushtetuese për të mos u keqkuptuar, por i shpërdorimit të saj dhe i tollëvitjes së gjithë veprimtarisë saj nga aktorë tretë, të cilët ju arratisen përgjegjësive tyre, duke mos gjetur dot as konsensus, as rrugë të ndërmjetme për të marrë vesh. Sipas Ramës, ndër vite kjo gjykatë ka marrë vendime të cilat sipas tij nuk e kanë arritur ekuilibrin e artë. Për hir të detyrimit të dhënies së drejtësisë, shtrëngohet në debate që janë të penguara nga presioni politik, i drejt për drejt ose indirekt, dhe në vendime pastaj që nga njëherë janë drobice për ata që përpiqen të lexojnë deri në fund, duke mos e arritur dot atë ekuilibrin e artë që duhet frymëzoi përmes të heqimit të urtësisë arsye e pastër e një gjykate kushtetuese. Për presidentin e Shqipërisë i pranishëm në këtë ceremoni, kjo gjykatë është kurora i demokracisë dhe rojtare e paqes sociale. Jam i bindur tek profesionalizmi juaj për të qenë mbrojtës të paanshëm të individit dhe garant të rendit kushtetues, deklaroi Bajram Begaj. Ndërsa kryetari i gjykatës kushtetuese të Shqipërisë në mbrojtje të punës së institucionit tha se me vendimet e saj të drejta është përpjekur të krijojë një ndarje pushtetesh. Ajo fajsoi politikën që shpeshherë tensionit i ka zhvendosur në këtë gjykatë, tekse ka tentuar si pasaj të ndërhyjë në vendimarrje. Tusha tha se ky institucion ka mundur që të krijojë fizionominë e tij dhe të raditet krahas gjykatave të tjera të vendeve që kontribuojnë në përpjekjet përbashkët për integrimin e vendit në BE. Partia Demokratike kërkon organizimin e degëve për fillimin e protestave. Në kuadër të përgatitjeve për zgjedhjet vendore, Sali Berisha mblodhi strukturat në bazë dhe i paralajmëroi se sipas tij për shkak të qeverisjes, Shqipëria rrezikon të përballet me rivendosjen e regjimit të vizave. Sipas kryedemokratit, megjithë paralajmërimin e ndërkombëtarve, interesi parsor i kryeministrit është shitja e pasaportave të arta. Zgjidhja sipas Berishës vjen përmes protestave. Ka bërë taksën e re gati për ta vendosur me 1 janar.
U vendos profesioneve të lira takse 23%. Shkatrim total i shoqërisë, sepse ata janë shtresa e mesme, shtresa që stabilizon shoqërinë. Rimëkëmbja ekonomike në Ballkanin Perëndimor vazhdoi të zbutet në tremujorin e dytë të vitit 2022. Ngadalësimi u shkaktua kryesisht nga një ecuri e dobët në Shqipëri dhe Serbi. Ndjekim kronikën në vazhdim. Shqipëria dhe Serbia janë dy shtetet e rajonit me ngadalësimin më të lartë të ekonomisë në tremujorin e dytë të këtij viti. Ky është raporti më i fundit i Komisionit Evropian për vendet kandidate e me potencial për të qenë të tilla. Në Shqipëri, rritja reale e prodhimit të brendshëm bruto u ngadalësua në 2.2% nga 6.5% në tremujorin e mëparshëm për shkak të kurjes së investimeve e konsumit publik. Në Serbi, rritja vjetore e prodhimit u ngadalësua në 3.9% nga 4.3% në 3 muajt e mëparshëm, pasi rritja e qëndrueshme në konsumin e familjeve dhe publike, si dhe kontributet më të moderuara të investimeve dhe inventarve, u kompensuan nga kontributi negativ i eksporteve neto. Në Kosovë, rritja reale e prodhimit të brendshëm bruto u zbut në 2.1% me bazë vjetore në 3 mujorin e 2 të 2022, kryesisht për shkak të konsumit më të ulët të qeverisë dhe rënjes së formimit bruto të kapitalit fiks, duke reflektuar të kurjen e investimeve publike. Gjithashtu në Maqedoninë e Veriut, ekonomia u rrit lehtë në 2.8% në vit nga 2.4% në 3 muajt e mëparshëm, e ndikuar nga një rritje investimeve, pjesërisht për shkak të efekteve bazë dhe përmirësimi konsumit privat. Bota. Gjermania rihap procesin e Berlinit, krahas nismave ekzistuese për lidhje infrastrukturore dhe bashkëpunim ekonomik. Kësaj radhe në Berlin do të vihen në tryezë temat e sigurisë energjetike dhe solidaritetit. Diplomatja e Ministrisë së Punëve të Jashtme gjermane, Susan Schulz, në intervistën e fundit për Deutsche Welle, tha se procesi i Berlinit është një katalizator për integrim më të shpejtë në Union dhe është e rëndësishme që ai të përfshijë të gjashtë vendet e rajonit për dallim nga Ballkani i Hapur, në të cilin janë Maqedonia, Shqipëria dhe Serbia. Ballkani i Hapur është deri tani një iniciativë që funksionon mes tre vendeve dhe ne mendojmë se gjithë përfshirja e procesit është e rëndësishme. Nuk duhet të ketë dy fishime, por duhet të shkojnë dorë për dorë. Është gjithashtu shumë e rëndësishme që të gjithë marrëveshjet që finalizohen kuadrit të Ballkanit të Hapur të jenë në përputhje me të drejtën e Bashkimit Evropian, u shpreh Susan Schulz nga Ministria e Punëve të Jashtme e Gjermanisë. Ministrat gjerman për ekonomi dhe ambient kanë hartuar një draft dokument për të zgjatur jetën e 3 centraleve të mbetura bërthamor në këtë shtet deri më 15 prill të vitit 2023. Kancelari gjerman Olaf Scholz ka urdhëruar ministrat që të punojnë në kornizën ligjore për të mbajtur centralet operacionale. Ekonomia më e madhe e Europës pati planifikuar mbylljen e centraleve deri në fund të këtij viti, mirëpo Scholz tani është duke shtyrë përpara zgjatjen e afatit pas krizës me energji që ka nxitur lufta e Rusisë në Ukrainë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.